Distancimi social ka qenë i domosdoshëm për të shmangur infektimin nga koronavirusi. Jemi larguar nga njëri tjetri, por fëmijët janë larguar nga miqtë e tyre. Dhe për të parë efektet, ndikimin që ka patur kjo periudhë tek fëmijët, ne jemi në lidhje Skype me doktoreshën pediatren Lira Gjika. Përshëndetje, faleminderit shumë që pranuat ftesën doktoresh për të qenë me ne këtu në Rreze Dielli. Faleminderit dhe ju për ftesën. Ju lutem, na jepni një përshtypje tuajën, a ndikon izolimi tek fëmijët, tek gjendja e tyre? Si mendoni gjithë kjo periudhë gjatë të izoluar, larg shoqërisë, qëndruar në shtëpi vetëm me familjen, ka ndonjë shans që të ketë ndikuar në përballjen e tyre me shoqërinë? Natyrisht, shiko, izolimi fizik, se nuk është distancim social, është distancim fizik, der tani. Dhe ta izolosh fëmijën fizikisht, do të thotë, kjo është e drejtë e fëmijës. Në të drejtat e fëmijëve, një nga të drejtat e para është e drejta e lojës, e drejta e të ndonjurit jashtë në natyrë. Dihet influenca e madhe e ekspozimit në natyrë, sa e shëndetshme është dhe sa pozitive është për fëmijën. Për njeriu në përgjithësi dhe fëmijën veçanti, ka një ndikim shumë të madh në zhvillimin fizik të fëmijës, si dhe në zhvillimin psikoemocional. Ndetja në natyrë, me lojrat, me këto, në hapsirë, e zbut stresin. Ndërsa ndenja mbyllur, kufizimi mbyllur, është, do të mbrënda një apartamenti, ka risqet e veta. Do të thonë, si fizikisht dhe psikoemocionalisht. Do të thonë, këto janë të njojtura, janë të shkruara, gati dhe janë bërë të drejta për fëmijën. Qartë. Po, jemi të detyruar, të jemi të distancuar fizikisht nga tjetri. Ashtu. Sepse diskutohet jeta. Po, qëndrimi ka është gjatë... Aha, po, më falni, po. Distancimi social, them që nuk ka ndodhur për fal internetit. Mjeteve elektronike, fëmijët janë në kontakt, të paktën vizualisht, do virtualisht, janë në kontakt me njëri tjetrin. Sa e mirë është, sa cilësore është, tashi, kur s'ke, ne kemi ca shpreje, kur s'ke pulën, do ashtë të gjeshë. Atere, të paktën në këtë rast, fëmijët janë në kontakt me njëri tjetrin, dhe për fatë të mirë, edhe prindrit nuk janë vetëm, kanë asistohen nga edukatorët dhe nga mësusit, sepse për ditë kemi ato programet online që zhvillohen qoftë shkolla, qoftë edhe kopshtet. Edhe kopshtet kanë organizuar takime të vogla të përditshme. Të gjitha këto janë një ndihmë dhe zbutin shqetësimin e fëmijëve. Megjithatë, mungesa e aktivitetit fizik në hapësirë natyrisht që ka ndikimin e vet. Do e përballojmë. Kjo nuk është një dojet e gjatë, të paktën për fëmijët, besoj, sepse shohim vendet e zhvilluara, që gjën e parë që kanë bërë, kanë filluar të hapin kopshtet e shkollat, për arsye se ajo është pjesa më vulnerabël dhe që është duke u zhvilluar, duke u rritur. Dhe dihet që pengesat ndikojnë si në zhvillimin fizik, ashtu edhe në zhvillimin psikoemocional. Doktoresh, me qënë se përmëndët ju, që mendim keni, duhet të hapen kopshtet, shkollat edhe në vëndin tonë? Teorikisht duhet hapen. Praktikisht e din infekcionistët, e din specialistët që meren me situatën e smundjes. Janë ata, në qovë se diskutohet jeta, më mirë të rinë brënda, dhe ne të rriturit të jemi më aktiv, të punojmë me fëmijët, do me thënë, mjetë e sot ka pa fund, edhe programet jenë më ti të menduara më mirë, jo thjesht programe, e di për të bërë, ajo që na pëlqen ne, puna është të njohim më mirë fëmijën, të ndihmoj prindrit. Mos haroni, kjo gjë që po ndodh, pikërisht është në distancim social, mund të ndikoj, të shtoj akoma më shumë distancimin social, që ekziston të njeri, që nga racizmi, që nga femër mashkull, të janë distancime sociale. Prandaj, psi e shtonë, përshon ka fëmi që kanë jetojnë në kushte, në hapësira të mira, që kanë dhe nga një obor të vogël ku dalin luajnë, po ka fëmi që jetojnë në apartamentet të ngushta, të vogla, mund mos kënë dhe njërin nga prindët, jetojnë vetëm, jetojnë të kufizuar, naturisht që tu duhet jemi dhe më të vëmëndshëm, qoftë mësusët, qoftë, do në thënë,
Këtu duhet të jetë vëmendja më e madhe. Mm-hmm. Ka që janë me vështirësi, qoftë fizike, qoftë të njohjes, ë? Si që janë fëmijët autik, apo fëmijët hiperaktiv, ka, që ka, ata kërkojnë pa tjetër një kujdes të veçantë dhe një trajtim të veçantë. Kështu që kjo situatë nuk është e lehtë. Një situatë tjetër, për shumë, ka, fëmijët kanë një gjendje, kushojnë prindrit që mbushin trastat me ushqime. Kjo sa praktike është, po për fëmijën nuk është pozitive. Rrit angstin, rrit pasigurinë. Vetë prindrit duke qënë të larguar nga puna, shumë kanë humbur punë, nuk e dinë si do vazhdojnë, janë të shqetësuar. Dhe kjo është kryesorja, ku ka prindër të shqetësuar, edhe fëmijët janë akoma më të shqetësuar. Prandaj duhet një kujdes i madh i prindërve, do me thënë të ndajnë me fëmijën e tyre, të u tregojnë të që kanë shqetësime, si dhe ata, ato kanë problemin e punës, si fëmija ka problemin e kopshtit, apo të shkollës që nuk i takon shokët, vuajnë që nuk dalin do t'jashtë, dhe të diskutojnë me fëmijë, do jetë shumë gjë e mirë, dhe që ose ato dajnë bashkë shqetësimet e tyre. Edhe një gjë tjetër që është vënë re dhe është shumë problem, fëmijët e mirë, fëmijët që silen të bindur, këta fëmi janë akoma më në vështirësi. Se sa fëmijët që përqajnë dhe përtasin. Po, përse ndodhë kështu, sepse në për të ndukjen e parë... Ka frikë, është i pasigur dhe përpiqet të bëhet i mirë. Dhe ndërko, thua është ndodhë një si ngrirje brënda ti në zhvillimin emocional të fëmijës. Fëmija normalisht, kur i preket kënaqësia, kur nuk i plotësohet një dëshirë, pra, duhet qajë, duhet përtasi. Është rruga naturale e shkarkimit të tensionit. Fëmija nuk e ka të lehtë të dalë nga një refuzim. Kur fëmija si bën një refuzim, nuk e ka të lehtë ta përballoj, duhet qaj. Kjo është e shëndetshme. Tregon inteligjencë, që mendon ta realizoj. Aq më tepër në një vend si ne, që ne për të shpëtuar nga fëmija i plotësojmë dëshirën. Këto janë disa shenja, domethënë që na tregojnë se ka një ngërç emocional tek fëmijët. Kan pagjumsi. Ka fëmi që kanë pa gjumësi, kanë një ndjenjë, ose për gjumje, po do më thënë, gjatë ditës janë si apatik që quhet. Mm-hmm. Ka forma të ndryshme, me gjitha të ndëryrjet në përmjet mjeteve elektronike, e zbut situatën, ruan këtë socializimin që kemi frikë të gjithë. Ruan. Pa. Dhe sa më shumë të ketë, do më thënë, në qovë se kjo gjë do zgjasi, dhe një muaj apo dua, duhet jemi shumë të vërmendshëm, sepse tashmë janë bërë 50 ditë. Po. U bë goxha ko. Po, është shumë. Por në qoftë se tash nga e para është jeta. Po, varet pastaj se çfarë do vendosë. E para është jeta, dhe ne jetën duhet ta mbrojmë. Dhe kjo duhet sqaruar dhe fëmia, edhe 2 vjeçit i thuhet. Jeta është dhurata më e madhe që kemi dhe ne të tërë duhet ta mbrojmë. Do ta mbrojmë së bashku me prindrit edhe fëmija, të dy bashkë, të dy palët, do ndihmojnë njëri tjetrin që ta ruajnë këtë gjë dhe ta sigurojnë jetën, se ka do mbaroj dhe ne do vazhdojmë të luajmë, të kënaqemi dhe të shijojmë jetën. Besoj një zgjidhje mirë gjatë periudhës së izolimit duhet të jetë përkraja dhe krijimi aktiviteteve nga prindrit, është kjo një gjë që tjetër, edhe librat fizike janë shumë të rëndësishme, si dhe leximi i librave, po, aktiviteti fizik dhe leximi i librave dhe bisedat janë tre komponentët ku duhet të përqendrohen të gjithë të rriturit, po prindrit në veçanti, për të ndihmuar fëmijët e tyre, për të superuar këtë situatë aspak të shëndetshme. Nuk është situatë shëndetshme për fëmijën. Doktoresh, ata kanë nevojë për natyrën. Po. Ne jemi njeriu është biri natyrës, do të ne ka të domosdoshme natyrën. Por ama, në kushte të caktuara, si biri natyrës që është, do të tregohet i fortë dhe ta mbroj jetën e tij. Doktoresh, një nga pikpyetjet e të gjithëve, edhe për të rriturit në fakt, po ajo çka na shqetëson janë edhe fëmijët më së shumti, është përballja me jetën pas izolimit, rikthimit në gjendjen e zakonshme, po themi. Si parashikoni ju, si mendoni ju se do të jetë për fëmijët dhe si mund t'i ndihmojmë ne ata për ta patur sa më të lehtë? Kur un kam qenë studente, në ato vitet
75-76, flite shumë për kovalescencën. Atëherë duke mos patur shumë mjete, dhe Shqipëria një vend problematik, jepi shumë rëndësi kovalescencës, pra mbasi kalon të smundja. Si duhet të rikthehi në mjedis? Pra, edhe ne këtu duhet jemi, dhe naturisht mjek që e njofin këtë periud, këtë periud, ka plot. E, që kanë jetuar, kanë punuar në ato kohë vështira, janë akoma shumë aktiv, shumë të vlefshëm. Natyrisht kjo do bëhet në mënyrë graduale, jo të lëshuar, kështu, domethënë si nga zinxhiri, kjo është shumë e dëmshme. Kjo është shumë e dëmshme edhe për ringjalljen e epidemisë, por në rast të parë për vetë personin, si individ. Sepse është tamam sikur domethënë si ajo shishja e shampanjës që nuk futet më tapa, shpërthen. E kjo është e dëmshme. Ajo duhet vi gradualisht, njeriu të mësohet gradualisht, qoftë me daljen jashtë, domethënë duhet bërë në mënyrë të kontrolluar dhe natyrisht dhe distante. Jo me njerë të hynë dhe të luajnë në grup, por dal nga dal. Janë teknika të thjeshta, natyrisht më të kur dalin, për shumë prindër më kanë thonë kur dolën të shtunën që kaloi, kishte fëmijë që u vinte për të vjell, kishin këto nauzet, ishin të lodhur, kishin frikë, normale. Këto janë shenja normale. Po mos tregon që fëmijët janë në gjendje kështu vëzhgimi dhe në një lloj alarmi që dolëm jashtë, mos na smuremi, se fëmijët tërkohon dëgjojnë koronavirusi, koronavirusi, COVID-19, janë tërë ditën të bombarduar. Dhe ata janë shumë të vëmendshëm ndaj jetës tyre, sepse nuk janë, nuk e mbrojnë dot veten, ato kanë nevojë, janë të varur nga të rriturit. Kështu që prandaj janë shumë të vëmendshëm. Dhe natyrisht që kanë goxha frikë dhe mos harrojmë që fëmijët kanë kaluar edhe tërmetin. Po. Mos e harrojmë që ajo është shumë shpejt, ne na ndodhin dy gjëra shumë të rënda. Ashtu është. Dhe unë kam dëgjuar biseda fëmijësh që thonë tërmeti të paktën ishte shumë i keq sepse ne nuk rrinim dot në shtëpi. Ndërsa këtu të paktën jemi të mbrojtur, po të rrim në shtëpi ne shpëtojmë, nuk infektohemi. Pra, shtëpia, si thua, kjo smundje nuk e preku shtëpinë, nuk e shkatroi shtëpinë fizikisht, që për fëmijën është shumë e rëndësishme. Doktoresha, përveç kësaj, me qënë se ju jeni pediatre, ndoshta vlen të pyesim pak edhe për shqetësimet të tjera që mund të kenë prindrit gjatë kësaj periudhe, të tipit mungesa e vitaminës D për shkak të mos ekspozimit në diell apo alergjitë e ndryshme. Natyrisht, ato zgjidhen, vitaminën D do të amari nga... Do të amari. Mirë është që në këto kohë, është akoma periudha që do të deri në mes të majit vitamina D3 duhet marrë, duhet të jetë pjesë e ushqimit të fëmijës. Do të qoftë si medikament, si ekstrakt, apo sepse është vetë periudha që e kërkon. Pastaj mbas majit jemi më të ekspozuar, jemi më të zhveshur dhe deri në shtator në tetor fillon përdorimi vitaminës D. Ka qenë, do unë flasë për eksperiencën time, kur punonja unë në kështëtëmarët e fëmive, dihet, ne fillonim në përgjithësi, në tetor fillonim përdorimi në vitaminës D deri në maj. Edhe kjo vazhdon, qëndron. Nuk është se edhe tashi që unë jam në moshë të tretë, vazhdoj e përdor vitaminën D, shumë e rëndësishme. Kjo ishte një këshill, domethënë për të gjithë. Po, mund ta mbyllim. Aha. Duhet përdorur, vitamina D duhet përdorur. Alergjit natyrisht, ajri, tash është periudha alergjish. Po. Pemët, sidomos, domethënë pemët kanë ato pushet, polenet që nxjerrin dhe lulet. Natyrisht fëmijët që janë alergjik kanë këto shqetësime. Do donim edhe një mesazh preparatet që përdorin, ëh, zgjidh. Jan këto janë gjëra të zgjidhshme. Po. S'kemi çfarë të bëjmë. Këtyre të pasgjithshme, këto që kërkojnë kohë. Këtyre të tjerave si doja bëjmë tamam, po do shpresojmë për që do zgjidhen shpejt. Një mesazh të fundit do donim nga ana juaj për prindrit që ta mbyllim këtë intervistë. Shiko, të jenë pak më të duruar. Në përgjithësi ne nuk jemi i bjem shkurt. Ky është problemi joni kulturor. Ne nuk jemi
të vullnetshëm, e di të bëjmë më të mirën për fëmijën. Ne na lodh e qara, e bërtitura, dhe jemi rehat kur fëmija rri urt. Të jenë të vëmendshëm ndaj fëmijëve që rrin urt, që ndrojnë sjellje, dhe ta shijojnë kur fëmija insiston që t'i zgjidhet problemi, që qanë, që bërtet, ta shohin si një si shëndet, ta shohin si vlerë, ta shohin që fëmija i tyre është mirë, ka rajo, ka energji. Dërsa fëmija i bindur është më problem, është shumë më problematik. Një këshill që kam lexuar tek faqja juaj dhe që më ka pëlqyer shumë dhe do doja ta sillnim edhe për teleshikuesit e Rrezet Dielli, ka qenë të ulemi në nivelin e shikimit të fëmijës. Po, fizikisht, patjetër, kur flasësh me fëmijën, duhet ulesh fizikisht që ta shohësh në sy. Domethënë që të jemi i rritur dhe dhe fëmija shikimin ta kenë të njëjtë, mos krej kokën fëmija dhe i rriturit uli kokën. Po të jemi barabartë. Dhe kjo jep atë që i rrituri i tregon që ne jemi barabar. Ju falenderoj shumë. Ishin këshilla shumë të vlefshme. Faleminderit shumë dhe uroj të jeni mirë. Faleminderit shumë.